A keni menduar ndonjëherë për pamjen e supermarketeve që nga momenti kur hynë në ark, e me gjitha ta asgjën nuk i është lënë rastësis, dizajnerët e zgjuar që ndrojnë pas këti regullimit e rafteve, duke ju joshur në mënyrë delikate të esni në përshdoresht dhe të mbushni një tuaj pa e kuptuar fare, si pas ekspertve të dizajnëve arkitekturore, sa si e mendimit që shkon në projektimin e dyqaneve ushimore nga pikpamja psikologike dhe nga pikpamja e marketingu të shtekstreme, arsyë është psikologike, Dyqanet ushqimore vendosin mallrat e tyre pikërisht në hyrje, në mënyrë që pasi të keni bler fruta dhe perime të shëndetshme të ndiheni më pak fajtor për blerjen e ushqimeve të papërpunuara dhe të përpunuara nga pjesa tjetër e rafteve, qumshi dhe vezët, produktet kryesore që familjet përdorin dhe që mbarojnë më shpesh, gjenden rallë në hyrje të një supermarketi. Gjithashtu mund të keni vënë re se mallrat thelbësore si qumshi dhe vezët vendosen qëllimisht në pjesën e pasme të dyqanit, në mënyrë që të detyrohen të ecnin në paraftet e tjera për të arritur tek ato. Një mënyrë tjetër që u bën të shpenzonin më shumë para është duke rregulluar raftet e drithrave në mënyrë që drithrat me sheqer të jenë në nivelin e syve të fëmijëve, që ata të kenë më shumë gjasa të kapin një të tillë, ndërsa opsionet më të shëndetshme janë larg, më lart. Ekziston edhe një arsye pëse shpesh në djeni të humbur në supermarketin tuaj, ata e din mirë se këto taktika bëhen më pak efektive pas i vizitoni dyqanin disa her dhe merë një një djenë më të mirë se ku është gjithë kështu që ata i shvendosin regullisht produktet në raftet e ndryshme për të uqore në tuar.